koalicion dhe bashkëpunojmë në këto prezantime me që kandidatët janë të përbashkët. Më duk normale, më bën këto oferte dhe bëra me knaqësi. Në fakt, gjatë këtyre viteve të Partisë Demokratike në opozitë, ju keni qenë edhe një nga kritikët e Zotit Berisha. Mendoni se ka ndryshuar ai apo ka ndryshuar edhe pikpamjet e kritikëve të tij? Është vërtet që un kam qenë një kritik i Berishës, sidomos mbas viteve 94. Deri atëherë kemi qenë në koalicion. Por tani situata është e atill që më duket se ky koalicion i djathtë që kryesohet nga Berisha mbetet e vetmi alternativë për të hequr qafe këtë qeverinë e padurueshme të nanës. Po bën plaçkiti edhe në iki e sipër, është me të vërtet tronditse të shikosh që po shet për 5 lekë këtë telekomunikacionin edhe merr një kredi për 100 milion dollarësh që do të rëndoj në qafën tonë për të bërë një gjë luksoze që në përfitim të një firme të huaj, këtë treni elektrik në. Mua më duket imediate dhe domosdoshme që të bashkohen njerëzit me vullnet të mirë dhe t'i vënë si kusht të parë vetes. Forcat politike njërë, nxjerrjen nga pushtetit të kësaj force politike. Dhe kësa jam i vendosur t'i shërbej dhe unë, pra që sa mund të kontribuaj. Në rast të fitores së opozitës, Zoti Berisha ka deklaruar se do të jetë kryeministri i ardhshëm i Shqipërisë, një fakt ky i kundërshtuar nga ju. Po, unë kam thënë, i kam bërë një ftesë Berishës 3 ose 4 muaj më parë që të mos kandidonte, mbase do të ishte më mirë për të djathtën të dilte në plan të parë një figurë tjetër. Por më në fund kjo është një çështje që e vendos Partia Demokratike, ky që thjesht një sugjerim. Pastaj duhet të pranoj këtë. Nga se u krijua kjo bindja ime tani, që mua më duket se Partia Demokratike dhe Berisha kanë nxjerr disa mësime nga koha e qeverisjes tyre, por sidomos nga koha e qenies në opozitë.